I ullur në këtë karike e kale shumicën e kohës. Me qënë se vizita në agjencinë e punësimit ishin të rola gjatë së martës, pati pak pun për punëtorin e sigurimit. Të njëjtin angazhim pothuaj e kishin edhe zyrtarët e këtij institucioni, të cilët nga marta e ngarkuar edhe me një punë tjetër. Ata u përgatitën të presin aplikimet e qytetarëve në skemën e re të ekzekutivit të thirrur qeveria për familjet. Kjo thirrje u bë publike një ditë më parë nga i pari Ministrisë së Financave. Njëri nga kriteret është që pra nuk mund të punësojë më shumë se sa 30% stafit ekzistues. Pra nëse një kompani ka 10 punëtor, mund të punësojë deri në 3 persona nga kjo mas. Thirrja u bë, mirë po përgjigja qytetarëve ishte e zbet gjatë së martës. Televizioni u interesua që të marrë një përgjigje nga zyrtarët përgjegjës sa i përket procedurave dhe regjistrave që janë në këtë agjenci, mirë po të njëjtin nuk pranuan të flasin në arsyetimin se duhet një leje nga Ministria e Financave. As nga ky dikaser nuk u përgjegjën interesimit të të shtatë gjatë së martës. E përgjigje për këtë kishin nga opozita, të cilët e quajtën si eksperiment këtë skemë. Pra skema të tilla nuk kanë ndonjë efekt të duhur dhe për atë arsye janë të gabuara. Dhe në gjajshëm edhe skema aktuale t'inglon bukur, për shak që fraza një i punësuar nga çdo familje t'inglon bukur, mirë po nuk pritet të jetë ndonjë efekt në shkallën e papunësisë. Raporte për të punësuarit nuk janë publikuar që nga viti 2021, as nga Agjencia për Statistika, e që arsyet për momentin nuk janë bërë të ditura.